Vokrri, shala Fadil Vokrri. Do vizje mashtuese Fadilit. Pesia ti për Vokrrin, shala. Afimi mirë shalet, Vokrri. Vokrri. Deputimi ti. Deputimi mirë ati. Fort ishte kjo. Ja, tani me di luftim atje Vokrri. Tot me fesi për Vokrrin. Vokrri ishte mangët Gilenit. Vokrri. Gjithë një Vokrri. Vokrri. Sjellë Prishtinën në epërsi me 3 minuta edhe një herë për gol. Ja praktikuit.